Sigurisë së Kosovës andaj nevojitet në mbështetja aktore dhe NATO-s. Kështu u tha sot në seminarin e 93 të Rose Roth, Asamblisë Parlamentare të NATO-s, ku ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Greg Dalloway, tha se KFOR-i nuk po shkon askund dhe se NATO-ja nuk mund të tërhiqet nëse vendi nuk ka aftësi për vetëmbrojtje. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Greg Dalloway, derisa fliste për misionin e KFOR-it në përgjithësi, theksoi se KFOR-i ka qenë i suksesshëm për punën në Kosovë. Megjithatë, Dalloway tha se KFOR-in ende nuk ka funduar punën në Kosovë, deri sa situata politike dhe siguria në Kosovë të përmirësohen. NATO-ja nuk po shkon askund. Ajo duhet të mbetet këtu për një kohë të gjatë. Askush nuk duhet të dyshojë që alianca vazhden të mbetet krejtësisht e përkushtuar për stabilitetin dhe sigurinë e ardhshme të Ballkanit Perëndimor. Prania e KFOR-it mbetet destimulues i dhunës dhe jo i stabilitetit. Derisa diskutohet për punën e NATO-s dhe KFOR-it në Kosovë, si me të nevojshëm Kosova vazhdon të mos jetë pjesë e NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Vonesat e tilla, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi thotë se po krijojnë hapësira për ideologji të rrezikshme. Kam besim fuqishëm se Kosova pas 10 vitesh do jetë pjesë e NATO-s. Nëse nuk do të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, do jemi në prag të antarësimit në Bashkim Evropian. Por të jeni sigurt se çdo vakum dhe vonesë nga Bashkimi Evropian dhe NATO do ta keqpërdorin të tjerë dhe do të pretendojnë ta shfrytëzojnë të tjerët. Veç mos pajtimit të thashit me vonesat e BE-s dhe NATO-s për integrimin e Ballkanit Perëndimor, i pari vendit nuk po pajtohet as me kushtin e BE-s që të votohet demarkacioni me Malin e Zi, nga i cili votim varet edhe liberalizimi i vizave. Megjithë këtë, ai deklaroi se çështja e shënimit të pikës kufitare me Malin e Zi do të përfundojë. Dhe njerëzit në Kosovë më tepër duhet liberalizimin e vizave, më tepër duhet perspektivën evropiane, sesa zërat mund të them të shkëputur pa argumentuar sa i përket kësaj çështje të demarkacionit me Malin e Zi. Komandanti i KFOR-it Gioviano Fugo ka deklaruar se misioni i KFOR-it përveç po kontribon në një ambient të sigurt dhe të qetë për të gjithë shqiptarët, po ndihmon edhe në krijimin e kapaciteteve vendore. Sipas Fugos, që nga viti 1999 këndej, gjendja sigurisë në Kosovë është përmirësuar dukshëm. Gjendja sigurisë në Kosovë është përmirësuar dukshëm që nga vitin 1999, ku KFOR-i ka luajtur rol kryesor në krijimin e stabilitetit të vetëqëndrueshëm. Shumë sfida megjithatë mbeten. Kam besim se në këtë aspekt ky proces do të vazhdojë edhe më tej me mbështetje të plotë të gjithë aktorëve të rëndësishëm. Derisa presidenti thasë që thasë Kosova ka ndërmarrë masat për parandalimin e radikalizmit, kryetari i Qendrës Ndërkombëtare për Tranzicion Demokratik në Hungari, Istvan Gyrmati, akuzoi NATO-n se lëviz tepër nga dalë dhe tepër vonë, aty ku ka kërcënime nga terrorizmi. Ai shtoi se kur thuhet se rajoni nuk është rrezikuar nga terrorizmi, është vërtet e pavërtet. Sipas tij, për herë të parë pas shumë viteve, nuk mund të jemi të sigurt se paqja është realizuar në Ballkanin Perëndimor. Do të mbrohet, duke sqaruar se nuk po flet për luftrat, por për konflikte të vogla, të cilat mund të anashkalojnë.